Toi da mund shme ajo. E sprona se dar fare de polosi. Dinja është aty. Jan të dar fare. Dinja është aty. Ajo duket është e dukshme. E disa pak më ndërëtona janë të ndarë, janë të lidhur. Pak quna që kemi, ti majmë në kime. Pa hajtë, ha. Abo jo. Folë më rige, folë. Ma punë dy qërë dukë. Nuk më ndërëson farë se si janë atë pyrë. Shumë ndërësante. Më... Më erdi kesh në fillim për atë vajzën, sepse mendova mos i ndodhte e njëjta gjë. Por pasaj, pash që atë vetëson dhe vetë vëzetën. Kjo pasaj. Rom, a do më shumë kërkula me vetë. Njërzit... Ha? Ta. Po, ajo, papi, që rëndë të kërësionë, se më bëjë më kërë. A shtë rritë ataj që kërëtimet, është, si do bëjë? Do bëjë njërë që ka burë presionë gjithë shpia që i bi, fort fara. Në të shme, në më burë. Po që do hape, të të moshkën, të e plishe, burnin. Shqipë mos kam në kërë Ha? Kompën një dërë, kompën... Se u dhu kompën, se u vratë i kush, kompën se... Denë depresion... Bu, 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 bu... Ja më djeshën, bo... A më mbu dhe kështë vëndoj? Gjëna... Parëm që dira është më në hapërë... Ose muri për të parë ato kumblat. Dhe tjënë të damë, dhëdhësh një sekundë. No, edhe muri funksionone kisha. Ta përforcova mendimin. Jo, nuk më kalon mua se ka mua i napër. Viktimizohet ma shullin në të formë nuk kam pa. Se kam pa në si Big Brother. Qar? Nuk kam pa në si Big Brother burë që viktimizohet që atë shumë. Vetëm atje, që është... Depresion. Pa, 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 qashë. Jo, bënë gjitha, që marë dhe i gjitha. Ushë jakë tomë, dhe... Bënë gjitha. Edhe 10 ditë mundi hanë, mas nëjë si hamë ushë. Që që të ditë... Ose hanë kur, asë një djallë, kur të shetë tjetë në të bëkë shumë moshkë, dhe do babi në rrigje. Në rrë djallë jemë dhe... Shikon, ndjenja se që është është njërzore dhe unë nuk e përjashtoj që dhe një burë mund të gjithë. Absolutisht. Gjithë kina qomë. Por që në një pik të lojës duhet të mbledhë shmëndjen edhe të dashë qëpar do bësh. Do luash, do qashë, do lidhesh, do zidhesh. O Juliana, mëse këtë atje të lukme. Jo, jo, po, jo, nuk ta fash për keqë. Po them që është njërzore të qashë. Po jo, dhe zonë, jo një... Po gjithë me kina qomë. Pa, tjetër viktimizimi, a tjetër me qajtë burri. Jena dy gjonat një shumë. Mashu dhe ashtu këtë 4 ditë. Ha? Po të prajnë, ka galatë. Qa galatë do këtë? Në mënyrë të thënë, këto prajnë dhe jetë shumë interesant. Me ndoju? Ndoj është kanë 6 ditë lejtë, ane. Në rëvetën, o burë. Se ju kanë shku këtë moshtë në të shpisë. Esë... Esë i ke pollën zë një shë. Gëp, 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 gëp. Gjëtë të...